Është kapur një rast në Lushnje, ku një person i ofronte 500 euro në këmbim të votës dhe dyshohet në emër të Partisë Demokratike. Keni ju një koment për këtë? Po të garantoj mi për mi, kjo është si rasti i Belerit, kjo janë simulime, sepse është e tëra e organizuar nga Vlora Hysenaj dhe Ardi Veliu, kategoria e provokatorëve që e dinë që fluturojnë atje ku e meritojnë pas datës 14, pas datës 11, 11 thuja, dhe të garantoj që sapo të mësoj emrin e personit që ka marrë pjesë, përjashtohet në mënyrë përfundimtare nga Partia Demokratike, se e përjashtohet si agjent i Shërbimit Informativ Kombëtar dhe i Policisë Kriminale, në qoftë se e ka bërë, në qoftë se është njeri që e ka bërë. Edhe një pyetje të fundit. E more besoj përgjigjen, po. Pra, ai që e ka bërë, unë do ta përjashtoj nga Partia Demokratike si njeri të rekrutuar nga Vlora Hysenaj dhe Ardi Veliu. Ku është ky tani? Aty vazhdon ky aty në atë në polici po. Se e kanë si ekspert të sigurimit të shtetit të vjetër.